e gjejmë në arat pranë shtëpisë së tij me 90 krerdele, ku prej 34 vitesh Petri Tashalla merret me to. Ka jashtë 80 copa. Me që do më marrë, me që më marrë. Pension gjënë, s'kam. Pon, s'ko. Do miru që zbëndë me gëna. Që sa vjetë i kje? 6-9 në kua për gjemë, rapa, i kam mojtë. Kjo e kohat, ato dopsit e veta e kohë, po dhe të mirat e kohë. Petriti e vlerëson dhe cilëson mishin e baktivit e ti mjaftë të mirë dhe shumë të pastër. Si do të më marrë me që to? Me bujësia se. Këtë pak tonë, mos e shesha që sa banë, ku t'jam më zore shes më ali, i remerë kushtë da. Edhe me mishin tonë në kohë. Me koncentrat në gjove, ujnë e për, ujnë uj, bunori e qesë për shepat e në luqë, të këthel, të qeliborë. Jo ujnë lomash, pse mos të hati, të knoj shpirtin. Tërshalla tregon edhe vështirësitë e kujdesit ndaj deleve, por kur shpërblesh me fitim, harrohet lodhja, thot ai. Lodhja ka orti se të duhet mjel. Ku të pjellin me ja kanë lodhën e vetë, ma pa duhet mjel. Duhet në rejshë aji si ta mjel, duhet në rejshë, me e zanë gjatën. Ku të me dorëshen, lodhën a pak, se dhe moshe e pon ponën e vetë, po i lo, i harrem ato lodhët në rëpa. Ku ta kesh një sen për para, harrohet lodhja. Po jam lidh, kjo është nuk më slon mund kjo. Edhe më dosh më lanu kjo s'më lanë, zot kthen për viri. Se ku ta jap rezultatin, për shembull në mall, se ta jap rezultatin atë nuk e hiqesh. Kujdesin dhe lodhin më të madhe e kanë në kohën e qingjave të rinj. Se janë më shumë. Ka sa e kanë këto, se më kanë nxehtë më shumë herë. Unë për viti s'kam pa për sesi me to, ajo ka dy jam marr herë me to. Jam so. Po ato katonori pa bakti, kota katonori bash. Tani më ai është i lidhur shumë me to, sa thotë që do t'i mbajë derisa të gëzojë shëndet të plotë.